Cilat akse do të bllokohen në kryeqytet? Në fakt, duket se masat e policisë për samitin cili do të bëhet ditën e martë në Tiranë, një samit i shumë përfolur pra me bashkimit evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, do të nisin një ditë më përpara pra, nëse të martë gjithçka do të jetë zyrtare për sa i përket pikave që do të nënshkruhen në Tiranë, ditën e hënë, duke filluar nga ora 14, një numër i konsiderueshëm aktësh do të jetë pothuajse të paaftësueshme nga automjetet, dhe njëkohësisht edhe nga qytetarët të cilët nuk janë rezident. Pa diskutim që bulevardi të shkollës e kombit, i cili bën pjesën ndërdikse me të gjitha rrugët që lidhen në mënyrë paralele, njëkohësisht me rrugën e Elbasanit dhe me të gjithë dhomën në bllokun, do të jenë tërësisht të bllokuara. Nga vita e nesër me pyetje që të largohen në mënyrë permanente të gjitha automjetet që janë të parkuara dhe më pas pa diskutim lëvizja do të jetë tërësisht e trunguar deri në momentin kur nga Tirana të kryhet edhe siguri i fundit i të gjitha delegacioneve të bashkimit evropian, të cilat pritet të zbarkojnë që nga nesër. Por kjo nuk do të jetë vetëm një afrahë, ajo çfarë është parashikuar nga ana e masave të policisë për bllokim rrugësh. Po ashtu. Mendon po. Po. Në fakt që nga Rina si deri në hyrjen e Tiranës dhe për vazhduar edhe më tej me unatën e madhe deri në retrodullimin e Sautut dhe më pas deri në fund të rrugës Elbasanit, po ashtu do të jetë e bllokuar. Çfarë që praktikisht pjesa më e madhe e qytetarëve të cilët do të zgjedhin pra për lëvizur nga Tirana në Durrës apo në destinacione të tjera duhet të ndjekin me patjetër rrugë të tjera alternative, duke filluar pa nuk duhet të harrojmë pa përmendur edhe rrugën e ndroqit në rastin me qytetin e Durrësit e Bëgjerit.